Dhe pyetja përse duhet Dibrana të votojnë Partinë Demokratike? Faleminderit. Atëherë, sikur se rezulton një dini që unë jam produkt e një procesi të primarëve. Po. Jam më i votbësuri besoj edhe në nivel kombëtar. Pasi kanë marrë pjesë në këtë proces 1137 antarë simpatizantë Partisë Demokratike. Dhe Partia Demokratike në Dibra antarësia saj është e bashkuar pavarësisht se rilindja përdor ca makinacione të cilat nuk do të shënë në rezultatet e 6 marsit, tashmë është një panoram tjetër, dhe gjithë demokratet dhe qytetarët Dibran, kudo që shkojnë edhe për shkak të backgroundit tim që kam që në jetën publike, në jetën private, në jetën profesionale, kam një mbështetje. Po, do të keni dy kandidat për ball, edhe nga Partia Demokratike dhe nga Partia Socialiste, zoti Uka. Ju a thash dhe njerë, nuk është e njëta situatë, nuk është e njëta panoram për cilën ishtë në zjedet e 6 marsit. Natyrisht, ne do jemi në një palavacim edhe pas datës 14 maj, dhe kjo që ju them unë do të shik në rezultatë... Cilat janë pritshmërit tuaja për qarkun dhe për bashkin, zoti Uka, dhe për... Atëre... Se s'kemi dhe shumë ka, po? Unë natyrisht kam hiu për të fituar dhe besoj... Në stafin tim elektoral, besoj të këzjesit të dy pranet, se ata nuk do të votojnë më këtë qeveri e cila i ka varfruar, i ka lërguar nga vendi tyre, këtë qeveri e cila do t'ju ndërtoj skavicën dhe do t'ju mbis të gjithve që nga Reshi dhe në Gjoric, dhe letë të thotë Zoti Krashi si deputet i kuvendit Shqipëris, cila është pritshmëria, cila është kënveshtrimi ti, lidhur me këtë projekt. Dakor, jo, se s'kemi më kohë, s'kemi më kohë të themi asë gjë për projekt. Jemi të dy qiznak, jemi të dy qiznak, dhe letë ja thotë se dhe shpia, zotit Krashi, dhe shpia ime përmbiten nga projekti Edi Ramës. Okej, mire, përfundojmë të.